Moderatoria e dashur për publikun, Chiara Tito është mjaft aktive në profilet e saj në rrjetet sociale. Ajo ndan me 793.000 ndjekësit në Instagram, foto dhe video të ndryshme. E kështu ka bërë edhe një ditë më parë sapo ka përfunduar puntata e radhës së Fan Club Dancing with the Stars. Chiara ka postuar disa poza ku shfaqet mjaft elegante dhe ndunguron të tregoj barkun e rrumbullakosur. E teksa këto imazhe kanë marrë mira pëlqime dhe komplimente. Luizelli ka një vërejtje për të. Partneri sa i ka lënë një koment ashtu siç bën thuajse në çdo postim të Chiarës dhe i shkruan se nuk e kuptoi kur pozicionin e dorës. Kuptimin e pozicionit të dorës së majtë afër mjekrës nuk e mora vesh kur ka shkruar Luizi. Ndërkohë kujtojmë se çifti i njohur së shpejti do të bëhen prindër.